Ka pasi dinë sotme zbardhur edhe letra nga Report Televizion, zbardhje ekskluzive kjo, duhet theksuar një lajm ku janë zbardhur 30 emrat e deputetëve të cilët kanë quar në gjykatën kushtetuese një kërkesë për ta deklaruar si të paligjshëm kërkesën që ka ardhur nga SPAK, por gjithashtu edhe nga GJKO-ja për të arrestuar zotin Berisha, i cili parashikohet që ditën e hënë të kemi një mbledhje të komitetit dhe të komisionit të mandateve dhe rregullores, më pas do vendoset nëse do pranohet kërkesa e SPAK dhe do hartohet një raport që shkon kuvendit të Shqipërisë dhe vendoset për të hequr imunitetin ose jo zotit Berisha, ndaj të cilit do saktohet dhe masa e sigurisë, arrest në burg ose arrest shtëpie, por duke referuar edhe ligjet për shkak të moshës me shumë gjasa do të jetë edhe arrest shtëpie, gjithmonë nëse do kalon gjithto hallka. Por Report Televizion ka zbardhur 30 emrat e deputetëve të cilët kanë quar në gjykatën kushtetuese këtë mas që ka ardhur nga SPAK duke e konsideruar dhe duke i kërkuar gjykatës kushtetuese që ta quaj si të paligjshme. Në këto momente do ndiqni edhe emrat e deputetëve ku mes tyre padyshim Spikasin edhe Gazmend Bardhi, Agron Gjekmarka, Edurata Çupi, Helidon Bushati, Ramadan Lika, Edi Paloka, Albana Vokshi, Tritan Sheu, Petrit Doda, Sorina Kota, Ërb Bylikbashi, Bujar Leskaj, Dashnor Sula, Ina Zhupa, Aslan Dogjani, Suf Çela, Kastrion Piroli, Lindita, Metalia, Edmond Spao, Ludovik Asani, Flamur Noka, e të tjerë. Pra në total janë 30 deputet që i kërkojnë gjykatës kushtetuese që të mos lejoj arrestimin e zotit Berisha dhe në qofë se do merët në shqyrtim kjo kërkes e deputetve me shumë gjasa mund edhe të pezullohet masa dhe i sa të kemi një vendim të formës së prerë nga gjykata kushtetuese. Këto janë emrat që i ka zbardhur Report Televizion, bëhet fjalë edhe për Lefter Gështënjën, Semi Koreshi, Luan Baçi, Elda Hoti e të tjerë, pra emra që në përgjithësi dihet që janë edhe mbështetës së zotit Berisha kanë dalë edhe hapur. Duhet kaloj dhe ta diskutojnë, ndërkohë me dy të ftuar.